Jemi rikthyer sërish në studion e programit Thuaj Mirëmëngjes, teksa ora shënon 9:12 minuta. Së bashku me mua në studio është Maria Dojçe, pedagoge në Fakultetin e Shkencave Sociale pranë Universitetit Fanolit të Korçës. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Kënaqësi sa herë që të kemi në studio për të diskutuar tematika nga më të ndryshmet. Sot do t'i fokusohemi familjes, përballimit të stresit në këtë periudhë pandemie, si duhet jetë ai komunikimi në familje. Pikërisht do të jenë tematikat me të cilat do të diskutojmë sot. E nisim pak me situatën, si është familja në këtë periudhë të pandemisë, duke filluar nga marsi. Ajo pjesa e karantinës e dim shumë mirë që ishte pak më e vështirë, por gjithsesi stresi vazhdon të na shoqërojë edhe në këto ditë, edhe për shkak të rritjes së rasteve të infektimeve në vendin tonë. Patjetër, në fakt me thënë drejtën është një nga temat sot më të nxehta ose më kulmore, do të thoja. Patjetër që pandemia për shkak se dhe muajt po zgjaten pa arrin gati 7 mujor i parë dhe kjo situatë alarmante e cila filloi të themi me një dyshim shumë të madh çfarë është, si do të vazhdoj, si do të menaxhohet e kështu me radhë, por sot shohim që jemi të themi në kulmin e pandemisë dhe komplet informacionet që vijnë nga mediat, tani ne jemi në një media dhe unë nuk dua të bëja të kritikën, por me thënë drejtën duhet kishte shumë filtra dhe informacioni duhet të jepi jo në formën e një paniku dhe të ngjallte ankth tek njerëzit, sepse kjo po pengon në mirë menaxhimin psikosocial të situatës, por duhet të kishte të themi pak kujdes në dhënien e informacioneve, patjetër se ne kemi nevojë të dimë si është situata, si është gjendja, nga se duhet mbrohemi e kështu me radhë, por nga ana tjetër duhet jepet informacion me konotacion shpresë, me konotacion që ne e përballojmë, që ne ja dalim, që ne luftojmë nëse i bëjmë kujdesin e dur, nëse ruajmë protokollet, nëse jemi në konsult me mjekët, nëse ndjekim mjekimin e dur, ja dalim. Pra nuk duhet jetë ai paniku që po më kap, nuk ja dal dot, sepse drejt. Këtu njerëzit janë dorëzuar pa i kapur Covidi. Ne në fakt e kemi thënë herë pas here që në fillim të pandemisë dhe kemi tërhequr vëmendjen e gjithë qytetarëve që të mos fokusohen tek marrja e informacioneve pafund gjatë gjithë kohës. Jemi në korrent të informacioneve, hapim televizorin, shohim edicionet informative, shohim bisedat në studio, hapim portalet dhe rjetet sociale janë gjatë gjithë kohës të ngarkuara me këto informacione. E rëndësishme është edhe njerëzit të dinë të filtrojnë, pra të ndjekin një edicion informativ, një informacion zyrtar nga institucionet kryesore, nga Ministria e Shëndetësisë, një buletin ditor të themi dhe të mos diskutojnë gjatë gjithë kohës ne edhe në bisedat tona të përditshme, në fakt Covidi është kthyer në kryefjalën tonë. Patjetër, sepse është në fakt kryefjalë e ditës, por këtu me shumë drejtë e përmendej që do ishte më e mira që njerëzit të arrin të filtrojnë, por kemi të bëjmë me një popullat e cila nuk ka të njëjtin standard të themi njohurish, formimi e kështu me radhë. Në këtë kontekst çfarë ndodh? Nuk është individi ai që duhet të selektojë, sepse kjo do ishte më e mira ta menaxhonte individi selektimin e përcjelljes dhe konsumimit të informacionit. Por ideja është që kemi kategori njerëzish të cilët nuk arrin dot të bëjnë seleksionimin dhe konsumojnë gjithçka çfarë jep media dhe e besojnë gjithçka çfarë dëgjojnë dhe lexojnë. Është detyra jonë që të kthehemi në biseda këshillimi, siç po bëjmë edhe sot. Eksakt, është roli i medias që të mos i japë një informacion të themi ekstrem dhe me doza paniku popullatës dhe për më tepër duhet të flasin ekspertët, jo shumë politikanët. Politikanët duhet jenë në mbrapa vij, duhet të bëjnë politikat që do të ndiqen, por jo të jenë ata promotorët e medias dhe të lajmit për më keq. I rikthehemi. Duhet jenë mjekët, psikologët, mësuesit. Këta tre janë emblema e tejkalimit të situatës. Pandemisë janë mjekët patjetër që janë shfronti parë dhe mirë. Shëndetësuesit, psikologët patjetër duhet jenë në krah të mjekëve dhe çdo ditë duhet ketë konsulta me psikolog, këshilla nga psikologët. Duhet jenë dhe mësuesit që të qetësojnë fëmijët, të qetësojnë adoleshentët për situatën që po kalojmë, për qoftë distancimin social, qoftë gjendjet të themi të rrezikshmërisë nga prekja e virusit. I rikthehemi tematikës që ne po flasim, si është situata në familjet shqiptare? Patjetër që ka trazim. Patjetër që ka trazim. Aq më tepër në familjet shqiptare ku normalisht ne e dim që problematikat kanë qenë dhe pa ndodhur pandemia, ne jemi një shoqëri që dalim të themi nga një situatë familjeve patriarkale ku dominimi maskilist ka qenë superior, ka krijuar dogma në familje, ka krijuar një hierarki jo në bazë të roleve që ka çdo individ brenda familjes, por në bazë të një hierarki
ke dominimin nga ana mashkullore dhe për fat mirë un them që sot në gjeneratat e reja ne kemi të kaluar këtë sfidë të patriarkalizmit, por ende kemi ato mbetjet e fundit dhe për këtë arsye un gjithmonë e kam theksuar që familja shqiptare ka problematika dhe pa qenë pandemia prezente. Kemi një ekonomi jo të mirë, shumë familje vuajn kriza ekonomike, pamundësinë e plotësimit të kushteve jetësore, gjë që sjell trazim në marrëdhëniet korrekte brenda familjes dhe në respektimet korrekte. Por pandemia e ka rënduar këtë situatë, për të mos thënë që e ka agravuar. Mm-hmm. Normalisht ne shohim që nga stresi pandemisë në mënyrë të pavullnetshme, familjet po kalojnë të themin, nuk dua ta quaj termin kolaps sepse është shumë i madh, por po kalojnë vështirësi të mëdha. Roli i prindërve është dyfishuar ose është trefishuar, sepse duhet të menaxhojnë sidomos nënat, duhet të menaxhojnë komplet harmoninë familjare. Nuk duhet të përhapin panik edhe kur preken, edhe kur kanë raste COVID-i brenda familjes, për te që duhet të ruajnë normalisht protokollin, izolimin, mbajtjen e maskës në familje, mos kontaktimin me anëtarët e tjerë, por nga ana tjetër duhet të ruajnë qetësinë, të mos kalojnë në panik, duhet të shfaqin atë buzëqeshje për t'u rrezatuar anëtarëve të tjerë të familjes që situata do të kalojë, do të normalizohet, të mos transmetoj, sepse nënat duam ne është ekuilibri familjes. Buzëqeshja e nënës qetëson bashkëshortin, qetëson fëmijët dhe ju jep shpresë, absolutisht. Po kjo është ajo pjesa e parë, të themi, e dukshme e gjithë kësaj situate të rënduar. Ndërkohë që më pas kemi dhe fenomene të tjera. E dim shumë mirë që i arritur rastet e dhunës në familje, e shumë fenomene të tjera negative me të cilat po përballen familjet shqiptare. Fatkeqësisht është e vërtetë, sepse thash familjet shqiptare janë në problematik dhe të themi në kriz, pa dyshim që janë në kriz edhe pa qënë pandemia prezent, por situata e pandemis pa tjetër që e ka agravuar ndjeshëm situatën dhe bashkëshortët kanë humbur të themi atë durimin dhe njëri tjetrit. Kjo ka quar dhe në dhunë verbale apo në dhunë fizike, sepse ne i referojme vetëm dhunës fizike, por në fakt dhuna verbale është ajo që vret shumë, sepse jam dakord dhuna fizike të thujen shumë koncepte, që ti prekesh si individ dhe të ulë vetë besimin, të shkatron emocionalisht e kështu me radhë, por dhuna verbale është ajo që godet drejt për drejt emocione dhe të vret shpirtërisht. Dhe shumë rallë mund të harosh çfarë të është thënë verbalisht në një bisedë apo në një komunikim. Por për te i kësaj, pandemia ka humbur i ka bërë të gjithë individët kryesisht bashkëshortët, duke qenë se kanë një peshë më të madhe, kanë fëmijët prezent, kanë frikën mos preken, kanë gjendjen e rënduar ekonomike sepse ju e keni dëgjuar masivisht dhe unë e përjetova edhe vet kur kalova Covidin, dozat e mjekimit shkojnë shumë shtrenjtë dhe një familje imagjinoj që s'ka të ardhurë në përditshmëri, a mund ta përballoj? Rëndohet shumë shumë frika ndaj të panjohurës, sepse pandemia dhe vetë Covidi është një virus ende i panjohur, ende shkenca vazhdon të zbuloj çfarë ndikon brenda organizmit, kë prek më shumë, cilat janë organet që dëmtohen dhe kështu me radhë. Pra, frika ndaj të panjohurës, pamundësia për ta menaxhuar, ka rritur presionin brenda familjes. Edhe fëmijët sot janë të tensionuar. Unë shoh shumë fëmijë. Janë fëmijët më të rrezikuarit në këtë rast sa i përket familjes. Fëmijët preken në aspekt psikologjik po. Janë të rrezikuar sepse shohin ankthin e prindërve, shohin pareatin e prindërve, dëgjojnë debatet verbale apo dhunën, patjetër që pasqyrohet dhe ata që ndjehen të paaft për ta zgjidhur apo për t'i ndihmuar prindrit në mirë menaxhim. Nga ana tjetër dhe fëmijët vet, pavarësisht që flitet masivisht që fëmijët preken, kalojnë asimptomatik dhe janë thjesht transmetues të virusit, por ata në vete, në mënyrë të themi të fshehur, e vuajnë riskun e pandemisë. Mis, po ashtu si të rriturit. Por me një ndryshim që ata ende nuk e njohin mirë peshën dhe kjo i bën që ankthi apo menaxhimi i situatës jetë më i vështirë. Ndaj me fëmijët duhet punuar shumë se me të rriturit për t'i qetësuar, për t'i thënë që kjo është një situatë që do të kaloj, që gjithmonë njerëzit kanë kaluar vështirësi, që gjithmonë njerëzimi ka hasur luftra, sëmundje, pandemie, gjendje të rënduara dhe ja ka dalë, e ka sfiduar gjithçka. Është shumë e rëndësishme të punohet me fëmijë dhe të filtrojnë lajmet dhe të mirë menaxhojnë emocionet brenda familjes.
Më konkretisht, çfarë duhet bëj një familje për të përballuar gjithë këtë stres me të cilën po hasën? Pa dyshim, unë nuk dua të përsëris sloganet e medjave ku ai që mua më ka pëlqyer dhe dua ta analizoj pak është kujdes po, frikë jo, dhe në fakt kjo do të thotë që ne patjetër që duhet kemi kujdes sepse është një situatë që duhet të krijohet kujdesi maksimal dhe vigjilenca maksimale, por nuk duhet të bëjmë panik. Ne duhet të luftojmë në çdo moment, edhe në momentin që prekemi nga virusi. Patjetër që ka raste ekstreme sepse është thash një virus i paparashikueshëm dhe nuk reagon një lloj në çdo organizëm dhe mjekët po e shpjegojnë shumë qartë këtë gjë, por ideja është këtu që ne njeriu ka aq shumë forca të brendshme që të luftojë në raste vështirësish sa nuk ja u merr mendja. Në momentin që të prek ti vetë organizmi shfaq mburojën më të fortë që ai ka për ta sfiduar, sepse normalisht jeta është dhurata më e çmuar që ne kemi në ciklin ton jetësor dhe ne luftojmë me çdo kusht që ta kemi shëndetin dhe jetën afatgjatë. Në këtë moment, edhe kur prekemi, e vetmja gjë që duhet të bëhet është të ruhet qetësia. Ka të bëj shumë gjak ftohtësia dhe duhet marr si një grip që na kap gjithmonë, ne do luftojmë me medikamentet, me mjekun dhe me regjimin shumë të qetë ditor. Pa u trembur, pa pasur panik, pa thënë bobo çmigjeti, çdo fazë kalon. Unë e kam kaluar vetë Covidin dhe në fakt kam qenë në rastet jo të leta të kalimit të smundjes, por në asnjë moment nuk e humba besimin apo forcën për ta luftuar. Tek e fundit, ajo që unë kam menduar ishte kjo, ky virus ka erdhur të shuhet në trupin tim dhe unë do t'ja dal. Sepse kështu është në fakt, ai shuhet brenda organizmit dhe më pas vazhdon sërish normaliteti. Mesazhe shumë të bukura këto, dhënë nga një person që ka kaluar vetë Covidin për gjithë ata që janë duke na ndikuar për të mos kaluar tek pjesa e panikut dhe dorëzimi. Paniku dhe dorëzimi agravon automatikisht sëmundje. Në momentin që ne dorëzohemi dhe themi unë nuk e luftoj dot, në atë moment virusit i kemi lënë teren të bëjë çfarë të dojë në organizmin ton. Në momentin që ne kemi besimin që do t'i kalohet, mjekimet janë adekuate, mjeku po më ndihmon, organizmi im është i fuqishëm, patjetër që do ta mposht këtë virus, në atë moment ne kemi bërë gjysmën e punës. Sepse në momentin që ne dorëzohemi dhe jemi të themi në panik, në angst se gjithçka mbaroi, aty virusit i kemi lënë terrenin më të mirë të mundshëm që të operojë në organizmin tonë. Sa i përket komunikimit mes pjesëtarëve të familjes, folëm pak më parë për komunikimin mes bashkëshortëve. Tjetër, çfarë duhet kemi parasysh? Të gjitha ato familje që në qoftë se janë prekur nga Covidi, kanë patur një person dhe janë duke përjetuar keq, por qoftë edhe për të qenë përgatitur sepse kjo situatë në këtë rrugë po nancon. Të ashtu jemi të përgatitur në çfarë do lloj momenti. E para thash është ruajtja e gjakftotësisë dhe ruajtja e marrëdhënieve harmonike brenda familjes, pra thash edhe në momentet e sëmundjes buzëqeshni sepse i qetësoni anëtarët e tjerë. Sado dhimbjet keni vetë dhe sado të vuani vetë, reflektoni pozitivitet dhe shpresë tek njerëzit. Është shumë e rëndësishme kur ne japim shpresë fëmijëve, duke i thënë, "Shikoj, unë vërtet jam prekur, por do ta mposh, do ta mundsi, ja ndihem mirë." Dhe kur ne jemi të qetë emocionalisht, thash bashkëshorti dhe fëmijët qetësohen automatikisht dhe kanë shpresë që kjo situatë kalon. Pra, mos e humni shpresën. Kjo është elementi i parë dhe këtë transmetojeni dhe te anëtarët e tjerë të familjes. Si duhet komunikojmë me fëmijët veçanërisht? Te kjo pjesa ne do ndalem pak më afatgjat sepse nuk duhet pandemia të na ulë në një tryezë të përbashkët me anëtarët e familjes dhe të krijojmë ato mbledhjet familjare që unë i promovoj shumë. Ato duhet të jenë gjithmonë prezente, sepse janë të shëndetshme për të gjithë anëtarët e familjes. Në një familje ku mungon bashkëbisedimi mes anëtarëve, ajo familje nuk është funksionale. Sepse ne nuk jemi transparent me njerëzit tanë më të afërt, me ata që po krijojmë dhe po ndërtojmë jetën dhe po ndajmë përditshmërinë tonë. Për te i kësaj, ne nuk kërkojmë mbështetjen e tyre. Unë ju garantoj që nëse uleni çdo të premte, për shembull në mbrëmje, që është dhe fundi javës, që shkarkohen ato ngarkesat e javës, të krijohet një ritual i tillë në familje, sado të vegjël të jenë fëmijët, të uleni bashkë 3-4 sa antar jeni në familje dhe të filloj gjithë se cili të tregoj vështirësit dhe gëzimet që pati gjatë javës, si ka qenë java, të reflektoj në kuadrë të javës. Çfarë shqetëson më shumë në lidhje me sjelljen e njëri tjetrit? Pra, e mirë është t'ia themi në sy njerëzve të familjes, qoftë bashkëshortit, qoftë fëmijëve, duhet t'ia themi në sy çfarë na shqetëson te ai apo te ajo, cila është sjellja që ne nuk e duam, ku po gabon, ku në këndvështrimin ton nuk është në rregull funksioni. Dhe në këtë moment, sado që ta të mundohen të vetë mbrohen në moment të bisedës, do ta kuptojnë në të them në subkonsciencën e tyre që
diçka nuk shkoka, apo kjo sjellja nuk qen kaj dur, sepse nëna po ma thot, sepse babai po ma thot, sepse motra po ma thot. Do të kenë mundësi të reflektojnë të gjithë anëtarët. Patjetër, dhe të mos e pranojnë, të themi në momentin e parë kur ti ja thua, është e sigurt që reflekton brenda vetes. Për te kësaj, kur ne flasim me njerëzit tan të afërt, ju krijojmë atyre besimin që ne ju besojmë, që ne i respektojmë mendimin e tyre, që ne e vlerësojmë praninë e tyre në problemin ton. Dhe në këtë moment do të shikoni që fëmijët do të kenë alatët më të fortë. Kur fëmijës i tregon që ti i beson dhe ja merë mendimin, çfarë do lloj mendimi të jetë? Por jam e sigur dhe provojnë në familje tuaj dhe do të shikoni se sa kreativ janë fëmijët dhe me atë përvojnë e tyre të vogël, sepse aq vite moshi kanë dhe aq përvojë jetë kanë, por ju japin disa këshilla apo mbështetje emocionale shumë të forta. Por kjo rutinë qetëson prindrit, qetëson fëmijët dhe krijon harmoni familjare shumë të fortë. Pra, çelësi është komunikimi mes njëri tjetrit. Vetëm kështu mund të mposhtim gjithçka. Stresin që jemi duke përjetuar gjithë për shkak të situatës së pandemisë apo edhe rastet më të agravuara, nëse do të kemi raste në familje apo pjesëtar të prekur nga COVID-19 që fillon krijon atë panikun, pastaj edhe ç'organizimin e gjithë familjes. Mirë, ka shumë për të folur. E di që do doje të flisje pafund. Po patjetër. Familja është pikë kyçe në fakt. Aq më tepër që duhet i kushtojmë vëmendje në ditë të tilla të vështira, por kemi dhënë disa sinjale shumë të mira, disa këshilla bazike se si mund të kalohet stresi gjatë kësaj periudhe të pandemisë. Ne do të kemi edhe raste të tjera të flasim më gjerësisht. E rëndësishme është që të ruajmë komunikimin në familje dhe mbi të gjitha të kemi besimin dhe shpresën, atë që the edhe pak më parë. Në çdo situatë gjithmonë shikojeni që në fund të tunelit ka prap dritë. Do kalojmë tunelin, por do të shojmë prap dritën. Dhe ose të them ndryshe, atë gotën gjysmë plot, që gjithmonë jeta ka balanca. Sjell vështirësi, por e ka dhe një zgjidhje në fund. Asgjë nuk është pa zgjidhje. Duam s'duam ne. Absolutisht. Do të vi dita që do ta kujtojmë pandeminë e COVID-19 si një gjërë të kaluar, me gripin francez, me shumë pandemi të tjera në historinë e njerëzimit. Kështu që dhe kjo është një sfidë radhës. Vetëm të shpresojmë që do të kaloj sa më shpejt dhe të lërë sa më pak pasoja. Të falenderoj shumë për gjithçka që ndarë me ne dhe me ndjekësit e programit Thuaj Mirëmëngjes. Është kënaqësi gjithmonë sa herë të kemi në studio. Faleminderit ju për ftesën. Ishim me Maria Dojçem, pedagoge në Fakultetin e Shkencave Sociale në Universitetin Fanolit të Korçës. Kemi folur për përballimin e stresit në familje gjatë kësaj periudhe të pandemisë, duke dhënë edhe disa këshilla shumë të vlefshme. Ne shkëputemi për pak çaste dhe kthehemi në pjesën e fundit të programit.